Kryemadhi takon ambasadorin e Britanisë së Madhe. Zbulohen detajet nga tema e nxehtë e diskutimeve. Kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi ka zhvilluar sot një takim me ambasadorin e Britanisë së Madhe. Në një njoftim për mediat, LSI bën me dije se në takim u diskutuar lidhur me përmbushjen e 15 kushteve të integrimit evropian, ku Kryemadhi theksoi se LSI do të kontribuojë për të përmbushur përgjegjësitë e opozitës. Ndër të tjera, Kryemadhi nënvizoi rolin e veçantë dhe mjaft pozitiv të ambasadorit Duncan në formësimin e Këshillit Politik për Reformën Zgjedhore si një model për t'i dhënë përgjigje çështjeve që kanë rëndësi për vendin dhe veçanërisht zgjedhjeve që janë themeli demokracisë.